Jeni treshja ma e mirja që ka ekzistu në çdo Big Brother deri tash. Edhe du t'ju thom të treve, kjo vlen edhe për ty, Elion. Një shoqni e sinqert, sikur e keni jo, është shumë, shumë me vlerë, jo vetëm brenda bigut, por kjo është shumë me vlerë mas bigut. Kështu që vazhdoni, bëni lojën, leni jo që ka ju thojnë treshi, streshi e këtu. Ju e dini vetë se që jeni ka bëni. Shumë jeni të lujtë bukur, ju uroj suksese. Edhe uroj, edhe aty në tjerëve, gjithë banorëve, që ma i miri të fitoj. Mirë po, le të fitoj vota e publikut. Shumë faleminderit. Zoti Syl, faleminderit shumë që ishe. Për surprizë. Është shumë herë. Sonte. Po du se nuk më jepet rasti Me kaq të këshilla, po, me kaq të këshilla i lëm. Përshëndetuni. Londrim, Klodi, ktheu, ju lutem. Ktheuni edhe Eliona, ktheuni në living. Ej, shumë faleminderit të jush, djema, se ju keni gjetë edhe qikë sa ofër. Ju falenderoj për zemërsisht.